Merinina me këto lutë edhe futbol, edhe kanë marrë Vaçe Zelën, Margarita Prifti, Xhepa që është, i kanë marrë dhe i kanë aktivizuar në aktivitetin... Këta janë nga Lushnjë gjithë. Nga Lushnjë, janë nga Lushnjë, Ilia Shyti, gjithë këta. Sepse ishte sekretari i Rinis Lushës, që ishte caktuar me, ishte babaj Gjorgji Pukës, foto Puka. Gjorgji Pukës futbolistit? Gjorgji Pukës, edhe atere sekretari parë kishë rëtësishëm. Më shkatrove. Shqip që kam gjithë, një fotografit vitit 59, ku ju keni dalë për të prit Krushovin, mëre. Po. Ka Lushë Krushovin? Ta shi qeshe këtu jemi, ta shi ne jemi mund në hyrjet Lushës, ke qafa Sokollit quhet. Po. Kjo atje, edhe... Këtu në thamë ne si pionerë, se edhe unë isha si pionerë i daluar në atë. Njëra është do dhe kam pasë jo sekretarë partijë këta i atë, edhe i kena pritë në atë. Se i kalon të qikte për jugë? I kalon të qikte për jugë, edhe do i këta i në atë edhe dollëm. E prishëm, pritëm atë, unë i dhashë ato lullet, i dhashë me qehut. Se mund të aktoj se bërë Krushovit. Mehmet Shehu e vera, Krushovit, jadha ajo me madhja. Kush është me madhja? Natasha, si e kishe ajo. Natasha. Natasha, më duke të kishe e emrin. Natasha, jadha ajo i folit sa ashu, si rusisht. Kush janë po këto profesorët, kush janë të kujtojnë këto mësusët? Këta, shiko, si janë mësus, këta janë të komitetit partijës. A, po. Janë të komitetit partijës, këta, natë. Këm duket quhet Jovant, me që mbaj mënd, këm dhe është babaj kësaj Natashës, më duket në të... Edhe e shoqërum në atë, sepse aji Krushovi ku erdi që droj në këto, në dushke, pa këto dushku ku ishi rrushe, dëshe, da, tha... Ne thatë, do ju dimojmë ju, do ju bëjmë që ti bëni këto fushat, vreshta, këto datë foli, edhe e shoqërum deri sa hyri në kufit e fjerit. Po, pastaj vazhdoj ullëtimin. Vazhdoj ullëtimin. Në 63-shin ti ke qenë në shkollë, sërish në Lushnje. Në 62-shin. Në 62-shin. Këtu jenë në shkollë në mesme. Këtu jemi në vitën e parë të shkollës, 20-tori quhej. Shkolla në këtë ka. Ti ku je këtu? Ku këtu jam u këtë qashe që kam duart në gjepa këtu. Dorë në patalon të barda, dorë në gjepa. Në patalon të barda. Që ka të bluzën me zinxhirë. Dhe unë kisha qik zhvillim më të ashu, do pasën, në atë kotë. Dhe bia është profesori fizikës, Niko Deda. Niko? Niko Deda. Ishte nga Shijaku Durësi, por ishte për artit. Lutë e futbol, lutë e futbol, ishe dhe mësusi fizikës, edhe sa vite i thonim në, zoti profesor i thonë në, 7.8 afërsisht 8, 7.8 afërsisht 8, ah, qikur lindi barazia u shduk afërsia, thoshe. Thoshe, qa shkollë e kështë 20-tori. 20-tori. Kishim, gjithë mon fizikë ne kishim në orën e gjashtë. Edhe thosh, a e orë e fundit shokës durohet, fillon lëngu sekretohet. O një mitë e derivate, haqë këmë bëjmë bukëthate, thosh. Se ishte shumë haqë. Edhe lutë edhe futbolist me... Këtu kishe filluar zotërote të luje në e cikë tu? Unë këtu kisha...